Birabea, Interex, Zima Construction, The Albi Group. Do të flasim sot për historinë dhe të tashmen e vendit me njërin nga ekspertët më të thirrur të Ballkanit dhe të Shqiptarëve në përgjithësi, profesorin në Universitetit të Vienës dhe nënkryetarin e Akademisë së Shkencave të Austrisë, po ashtu antarin e jashtëm të Akademisë së Shkencave dhe të Arteve të Kosovës, zotin Oliver Jens Schmidt. Mirëserët në Rubikon. Mirë se ju gjete. Njëkohësisht edhe autori disa librave, përfshirë librat për Skënderbeun, Abria Venedikase, Ballkanin në shekullin 20, libri juaj i fundit i përkthyer në Shqip, Kosova, Shqiptarët, një histori midis lindjes dhe perëndimit. Ku jemi sot? Ende Kosova vazhdon të mbetet shtet, ndoshta nga shumë kush quhet i papërfunduar, për shkak se ende nuk e ka rumbullasuar çështjen e shtetësisë së vet, ndonse tash e 14 vjet shpalli pavarësinë. Unë mendoj që ka vetëm një pikë e rëndësishme që nuk u përfunduar e deri tani, por kjo nuk varet nga Kosovarët ose nga shteti Kosovar. Dhe kjo është natyrisht njohje ndërkombëtare e shtetit të Kosovës, sidomos nga ana e disa shtetit të bashkimit evropian. Por në kana tjetër, unë desha të theksoj diçka disa vërejtje që janë shumë të rëndësishme në lidhjen me zhvillimin demokratik të shtetëror të Kosovës. Në ratë par, unë mendoj që Kosova në një kohë mjaftë të shkurtër ka u zhvilluar në një demokraci funksionale. Çfarë quhet kjo? Kosova është i vetmi vend në rajon, në trualin e ish Jugoslavis, në të cilën një oposit mund të fitoj sqedjet të lirë dhe një qeveri e cila ka humbur sqedjet e pranon edhe humbjen. Do me thënë, kjo është tregon edhe një pjekurin demokratike të shoqërisë kosovare që nuk mund të qendet as në Shqipëri, as në Serbi. Dhe unë mendoj që sidomos me Serbin, do me thënë edhe shteti cili ka është përpjekur edhe të shkatron të shoqerin Kosovare në vitet në tjetë, kjo është një sukses shumë i madhe që duhet të shpjegohet, duhet edhe të kuptohet më mirë në përëndim, sidomos në ditën e sotme, ku edhe përëndimi është në luft me Rusin, janë dy modelet politike të tryshme, bota demokratike dhe bota autoritare. Dhe unë mendoj që tani Kosova me këtë pjekurin demokratike është një shtyllë e demokracisë ose e botës demokratike këtu në rajon. Shtyllë e demokracisë dhe botës demokratike në rajon. Kosova qëndron me lartë nga nivelli demokracisë edhe se Serbia, edhe se Shqipëria, edhe se Malizi dhe Macedonia në këtë. Po, kjo është e qartë, pa tjetër, por duhet të kemi parasysh qëfar quhet këto për Kosovë. Kosovë është shteti më i ri në rajon dhe shteti më demokratik i rajon. Dhe shkaku është edhe sjellja dhe posita e shoqërisë kosovare, këtu në vend, por edhe në diaspor. Dhe unë mendoj që kjo është ka edhe një mesaj të duhet të transmitohet në adresën e bashkimit evropian, qëfar u bë këtu në Kosovë, në kushtetutet shumë të vështirë. E dim që suverenitetin e Kosovët është kufisuar, sepse një pjesë e vendit faktikisht është në kontrolin e Serbisë, por me qitha të edhe me problemet ekonomike, natyrisht me problemin e regjimit të vizave, që është një, si pas mentimi tim, një patrejtësi shumë e madhe këtu në Kosovë, sepse nuk ka asnjë arsye e cilë mund të shpjegoj, sepse Kosova trajtohet ashtu dhe vendet të tjerë si Serbia, të cilët rizikojnë edhe stabilitetin në rajon, do me thënë kanë lirin e vizave, por këtu në Kosovë reshimi është krejtë të tryshme, por përse unë mendoj që Kosovarët mund të jenë shumë krenar për sukseset edhe për parimin demokratik, me të qithë problemet që i dim, por në krahasim edhe rajonal, Kosova për mua
pas e der luftës çlirimtare është një sukses, është një model suksesi në rajon. Edhe nga ajo që po thoni profesor Schmidt, është se Evropa në një fafonme s'po dëshiron ta vrej këtë nivel demokracie në Kosovë, përmendet vetë pra mos liberalizimin e vizave, Kosova ka mbetur vend i vetëm në këtë pjesë të Evropës që ende nuk e gëzon liberalizimin e vizave, dhe nga njëherë ka dhe debate, a ndërlidhët kjo dhe më një farë qasje, ndoshta me elemente racizmi ose diskriminuese, edhe për shkak të identitetit, nga njëherë një pjesë të identitetit të Kosovarëve ose fesë përzësisht mbi zotruese e islame. Nuk komentoj, sepse do më thënë pengeza më e madhe në bashkimin evropian është Franca. Franca ka sidomos arsye të politikës demografike të mergimit. Deri tani nuk kam vërejtur, do më thënë, argumentet që kanë do një lidhe me fejen e kosovareve, sepse unë mendoj që Kosova perceptohet jo si shtet musliman në Evropë. Mirë, shumica e kosovareve janë musliman, por deri tani edhe feja nuk ka luaj ajtur një rol kaq dominante që ajo ka të rishuar edhe mendimin evropian. Por është qartë ka... Në studiosit si ju, që merren intenzivisht me çështjet e Ballkanit, shqiptarëve në përgjithësi, por a dihet kjo edhe në Austri edhe në shtetet e tjera të bashkimit evropian? Me duket që po, sepse është qartë forca mobilizuese në vitet 90 sigurisht nuk ishte feja, por identiteti kombëtar, dhe një kultura kombëtare që nuk u përcaktua, nuk kosovarët nuk e kanë përcaktuar asnjëherë identitetin kombëtar me fejen, por me gjuhë, me traditën ligjore historike, dhe unë mendoj që edhe në perëndim njerëzit politikanët e kanë kuptuar këtë mesazh. Natyrisht në kana tjetër ekziston dhe dihet edhe shumë mirë në Kosovë një propagandë serbe, një propagandë që serbet e kanë përdorur edhe në rastin e Bosnjës, ekstremistët islame, por kjo është, unë mendoj në një fazë të parë, sidomos një prodhimi propagande serbe, por ka në tjetër, dihet edhe në Kosovë, që ka qarqet islamiste edhe në Kosovë, por kjo është një pakicë. Dhe për këtë arsye, unë mendoj, unë kam edhe duhet të theksohet që shqiptarët tani në rajon, edhe në fazën në të cilën gjendemi në politikën evropiane, janë sigurisht faktori më pro-perëndimor në Balkan. Nuk e ka penguar Kosovën edhe fakti që e përmendet ju disa individ me prirje ekstreme islame, kanë shkuar, kanë marë pjesë edhe në luftrat e ISIS-it, ose ishte edhe në kryesitetin austriak, në Vjen vendi ku ju jetoni dhe veproni, edhe epizodi i sulmit të armatosun, ku disa për e tyre dolen tjenë shqiptar, fatkecisht. Po, kjo është vërtet, përsërisht, do më thënë dje që ka qaqet ekstremiste në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe në Macedoninë e Veriut, por për fatë të mirë nuk është shumica, në kanë atjetër, unë mendoj që edhe ata që apo presin shpëtimin në Kalindja, duhet të shtorin edhe pyetjen në një situatë të tilë si në Ukrajinë, kush do të proj Kosovën në rast të një lufte? Sigurisht jo Turqia, e cila ka martenjet shumë të kushta edhe me Rusin, edhe me Serbin, por është qarë që perëndimi sidomos shtetet e bashkuara kanë tashme projtu, kanë edhe qliruar Kosovën në 1989, dhe natyrisht do të ishte edhe forca e cila do të pronte Kosovën në rastë një luft. Me siguri jo Arabia Saudite ose vendet islamike të tjerë të cilët u kanë ofruar studenteve kosovar bursat dhe i kanë edhe dikuar, por kjo është qartë në fundit është pyetja kush pronë Kosovën, dhe përgjigja është e qartë. Një përmendet Turqinë, një përmendet vendet arabe, ka pasur përpjekje për të ndikuar në qoftë identitetin, qoftë orientimin e shqiptarve në Balkan drejt lindjes, jo nga përëndimi?
Po patjetër, po patjetër. Dhe natyrisht ka edhe një grupë intelektualësh të cilët përdorin edhe teoritë perëndimore, të cilët kanë mësuar në universitetet tonë perëndimor për të kritikuar orientalizimin e Ballkanit e tjerë, me një qëllim mjaft të qartë, do më thënë të botës shqiptare duhet të afrohet edhe në botës arabe, botës islamike. Do më thënë kjo është e qartë, por unë kisha gjithmonë edhe përshtypje që ata kanë bërë shumë zhurmë, por po verejm edhe mërkimin e shqiptarëve, shumica e shqiptarëve jetojnë në perëndim, ata kanë tashme zgjedhur, do më thënë opcionin perëndimor, sepse kjo të tregon edhe avantajet të botës të sistemit perëndimor. Dhe unë mendoj që edhe kjo në Kosovë, Kosova është një shtetë demokratik dhe demokracia është edhe sistemi i perëndimit. Sistemi i botës arabe është një diktatur autoritare dhe unë kam përshtypje që për shumicën e shqiptareve këtu në Kosovë dhe edhe në Shqipëri kjo nuk mund të jetë një opcion. Dhe a keni ju një analizë që ka ndikoj që Kosova, me këtë që po e përshkruan ju nivel të lartë të demokracisë, ta arri këtë? Pra, pse u vequa këta 1 milion, 1.7 milion qytetarë nga i gjithë rajoni që kishte më herët që jetonte në normalitet, pra dim se ishin luftrat, për Kosova vazhdoi pak më vonë, si që përmendëm edhe me çlirimin edhe me shpalljen e pavarësisë dhe ende po vuan që të mos jetë e barabartë me shtetet e tjera të rajonit, për shkak se ka shtete që ende nuk e njohin, ka organizata ndërkombëtare ku nuk bën pjesë, nuk mund të antarësohet, nuk është edhe në OKB fare dhe vuan nga mos liberalizimi i vizave. Çka ndikoi, çka mbol që dha si fryt këtë nivel zhvillimi? Unë mendoj që shpjegimi kryesor është lufta, është shpirti opositës. Shqiptarët në Jugoslavi, në Jugoslavinë e parë, por edhe në Jugoslavinë titiste, së paku në fazën e parë, ishin një koloni e prendshme, u trajtuan si një koloni e prendshme, me shumë dhunë, me disa projektet për edhe shpërgulljen e shqiptarëve dhe shqiptarët u të tiruan, u forcuan të mësonin, të pronin vetë vetën. Kjo ka krijuar edhe një shpirt të veçantë dhe unë mendoj që sidomos fund të, do më thënë, një periud që ka filluar në qysmën e dytë viteve në tjetë, në sidomos në qysmën e pare viteve në tjetë, me pajtimin e gjakve, për shembul. Kosovarët kanë treguar që janë të aftë të mobilisohen dhe edhe të krijojnë një solidaritet, sepse ishte edhe qartë që për të pjecuar, pa solidaritet pjecimi e shqiptarëve këtu, do të ishte që një pamundësi. Dhe kjo, sidomos edhe me krahasim me Shqiprinë, ne tregon që ky shpirt demokratik, është një shpirt i lirisë dhe është edhe një prodhim i luftës, natyrisht me dy burime të ndryshme. Burimi i parë është edhe lëvizje pacifike e LDK-s, do më thënë në udhëheqjen e intelektualeve, ata që kanë edhe krijuar pajtimin e gjakëve, dhe unë mendoj që kjo ishte njën ka sukseset më të mëdha, sepse edhe serbet kanë gjithmonë janë përpjekur edhe të manipulonin këta konfliktet, edhe në atë kohë shoqëria kosovare ka të rekuar një pjekuri të veçantë, edhe një solidaritet të veçantë, dhe natyrisht nga në tjetër është edhe lufta e armatosur në qysmën e dytë të viteve në tjetë. Kjo shpjegon si pas mentimit tim pse edhe kosovarët janë të aftë, janë edhe të gati të luftojnë për lirin dhe tani edhe për sistemin demokratik, dhe kjo është edhe një eksperiencë të cilët popujt e tjerë në Balkan nuk e kanë bërë në këtë mënyrë, sidomos edhe shqiptarët në Shqipëri, në Serbët kanë gjithmonë preferuar një sistem nacionalist, autoritar, ushtarak. Dhe përmendit ju aksionet e pajtimit të gjashë, në fakt, kur shikojmë prapa, nuk funksionoj në Shqipëri, pra nuk ndodhe njëti aksion, edhe pse kishte përpjekje që të shtrije i kjo aksion në Shqipëri, pra në Kosovë, si që potencuat, pra ishte mjafti sukseshëm.
po me presion serb sepse në Shqipëri ishte diçka është një që edhe prenshme natyrisht Jack Marie und Aluan ka sistemi enverist dhe pas rënies së komunizmit konfliktet kan rifiluar. Do me thënë, situate ishte pak e tryshme dhe naturisht shteti në atë kohë, sidomos shteti shqiptar në vitet në tjetë ishte një shteti dobet, një shtet me kufit edhe për të tërhyrë në, sidomos në zonën e Shqiprin e Veriut, në Tropoj, në Pajramcuri, në zonët e tjerë ku Jack Marie ishte mjaftë gjallë. Dhe është qartë që me një shtet aqë dobet, edhe njerës nuk e kanë pranuar shtetin. Do me thënë, në vitet e dim të qithë shumë mirë në vitin në tjetë e shtatë, po shteti shqiptar u shtuk për tisa muaj. Në të njëtën kohë situata në Kosovë ishte krejtë të ryshme. Kosovarët ishin në një luftë, për të pjecuar, sepse serbet i kanë kërcenuar me asqësimin si komp. Do me thënë, presioni ishte aqe madhë që të qithë kanë kuptuar që duhet të bëhet diçka, dhe në atë kohë, unë mendoj profesorët të Universitetit të Prishtinët kanë luajtur një rol në të vërtet të veçantë, një rol historik. Por, ishte edhe kjo mardenje midis intelektualeve dhe shumicës e popullsis diçka jashtëzakonshme. Nuk e di se do të punonte edhe sot, por në atë kohë ishte çështje për një situatë shumë e rrezikshme për eksistencën e kombit shqiptar në Kosovë. Dhe kujtojmë se pas luftës së dytë botërore, sidomos shqiptarët e Kosovës, kishin ngelur thuaj se një popull jetim. Shqipëria ishte e bunkerizuar në diktaturën enveriste dhe nuk kishte qasje bërë shqiptarët jetonin në një kontekst slavëve, pra një shteti që udhëheqej nga slavët dhe sigurisht se nuk ka qenë e lehtë edhe të mbijetohet dhe të ruhet edhe gjuha, edhe zakonet, edhe kjo ideja për të pasur lirin. Ju keni folën në disa raste dhe për ka njerë jo shumë qasje studimore për vitet 50, 60 dhe 70. Pra nuk është hulumtuar atë shumë ose nuk ka të dhëna mjaftueshme se si është jetuar në Kosovë nga shqiptarët në sistemin e Jugoslavisë. Po është e vërtetë, është edhe një fazë vendimtarë, do më thënë, dihet Duna e Rankovicit, do më thënë, ka disa gjëra që janë të njohur. Por në kanë tjetër, kemi të bëjmë edhe me modernizimin e shoqërisë kosovare, sepse është edhe objekti një politikë modernizuese komuniste në kanë e shtetit Jugoslav, dhe është e qartë që shoqëria Kosovare, e sotme është edhe, se paku pjesërisht edhe prodimi i ish Jugoslavis, duhet të pranojmë edhe këtë fakt. Dhe për të kuptuar edhe Kosovën e sotme, duhet edhe të studiojmë e kaluarën komuniste, sidomos vitet 70, sepse vitet 70 ishte një fasë shumë e shkurtër me tisa lirit, sidomos në fushën e kulturës, pak shvillimi edhe në fushën ekonomisë, sigurisht në krahasimin në vitet 80 e 90, ishte faza më e mirë në shekullin 20, sepse për kosovarët shekulli i kaluar ishte një tmerr pashtues, në ka lufta e parë balkanike, deri në çlirim në fund të shekullit, ishte Duna, shpërngulja, kolonisimi prenshme, kolonisimi edhe me kolonistët serbë që kanë ardhur dyherë faktikisht në Kosovë, edhe planet të ishë Jugoslavis, prejterin Jugoslave, por edhe në fazën e partë të Titos, për një shpërgulje komplete e shqiptareve në Kosovë, kjo janë shvillimet shumë të renda. Do më thënë, dhe edhe tukë pasur parasysh këtë histori pashkohore, unë me dojë që edhe në përëndim duhet edhe të adurojmë shpirtin demokratik e Kosovareve, sepse do të ishte edhe lehtë të instalosh një sistem autoritar ushtarak me këtë eksperiencë historike.
Dhe nga kjo trashëgimi në ish Jugoslavi, shpesh ne shohim debate që mohohet gjithçka që është bërë më herët, kushdo që ka punuar, qoftë vitet 60, 70, 80, nga njëherë në këto thyrje të mëdha, tentohet, si në Kosovë ashtu edhe në Shqipëri, pra si këtu që ka qenë para 99-ës, nuk vlen ka qenë gabim në Shqipëri, që ka qenë në vitin 90-91, nuk vlen është gabim, pra a i kemi pak sa të sforcuara këto prerje në debatet të sotme. Po pajtojmë plotësisht. Unë mendoj që duhet të krahasojmë gjithmonë shqiptarët dhe të trashëgimin eksperiencë që kanë bërë kosovarë shqiptarët këtu të Kosovës dhe shqiptarët të Shqipërisë. Në ratë të parë, unë mendoj që është shumë rëndësishme që kosovarët kanë ruajtur pronën akrare, do me thënë në përgjithësinë, do me thënë kolektivisimi i pronëve në Shqipëri, dhe të vërtet ka shkatruar edhe një shumica e shoqërisë shqiptare, sepse ishin fshatare të kanë humbur të qithë. Kjo nuk ka dodur këtu në Kosovë. Së dyti, disa lirit, për shembul edhe qarkullimin i njerësve, mërkimi ishte i mundur, do më thënë edhe qarkullimi i lajmeve, qarkullimi i malëreve, qarkullimi edhe i Deutschmarkut këtu në Kosovë, do më thënë edhe niveli jetësor ishte pak e tryshme, do më thënë Shqipëria ka vuajtur ka një varfëri e të mërshme. Dhe kjo nuk eksiston të në nivel të tilë këtu në Kosovë. Është e vërtetë, nga nga tjetër, sidomos në epokën e Rankovicit, Duna është shumë e madhe, por nuk ishte lagër në ish Jugoslavi, me përjashtime e koli otokut naturisht, por atje nuk ishte shumë Kosovarë që kanë vuajtur atje, por në Shqipëria nuk ishte një spaq në Kosovë. Nuk ishte një spaq në Kosovë. Dhe unë mendoj që edhe ka edhe një tryshim, një diferenc tjetër që është shumë, shumë rëndësishme. Kosovarët nuk kanë humbur asë një herë besimin në nivelin e familjes. Por shteti Enverist ka dërhy edhe në familjen shqiptar. Shteti Enverist ka në të vërtet shkatruar krejt shoqërin shqiptare. Sepse shoqërisë shqiptare teri në semër të familjeve. Sepse a i ka të rhyrë në kapilarët të sistemit qoqëror. Dhe unë mendoj që humbjen e besimit është njën ka mërët me të meda për një qoqërije. Dhe kjo shihet që në vitët në tjetë, pajtimi i gjaqëve është edhe një faktori cili të regon një nivel shumë të latë të besimit në njërin tjetërin. Por kjo i mungon të Shqipërisë. Dhe i mungon edhe në ditët e sotme. Dhe kjo natyrisht edhe shqiptarët të shojnë njëri tjetrin me dyshim, thoni, nuk i besojnë njëri tjetrin. Dhe kjo është prodhimi i një diktatur të rep, një diktatur të egrë, për të cilën nuk mund të flitet haptësi në Shqipëri. Për shkak të një vazhdimi ideologjike edhe në krye të shtetit. Do me thënë, janë tani, janë fëmijet të ishkrerëve komuniste që janë në pushtet dhe kanë asë një interes për një debat të hapur qëva quhet edhe të rëshkimia komuniste për Shqipëri. Dhe kjo është një fatkeqësi e madhe për Shqipëri. Dhe kjo, natyrisht, mungon në Kosovë. Dhe natyrisht se këto që po i thoni edhe libra tuaj shpesh kanë gjallur edhe polemika, ju në disa raste i keni quajtur shumë konservator edhe studiuesit shqiptare, keni edhe në vitin 2012 keni edituar botimin Historia Shqiptarve me në titull Gjendja dhe Perspektivat. Cili më ndoni së është niveli i studime historike në botën shqiptare? Pra, kemi studiues serioz, apo vazhdojnë kryesisht të shikojnë në shumicën e gjërave në prizmin qoftë të nacionalist, ose të sërish po provoj të ju parafrazoj të interesave të tyre personale, politike? Po, unë mendoj që Shqipëria nuk është një përjashtim edhe në kontekstin rajonal dhe është qartë, sidomos në Shqipëri, pas rënies të komunismit, kishte një
një përpjekje të trishohet edhe interpretimi historisë. Problemi është që shumë historianë vazhdojnë të mendojnë në kategoritë, do më thënë, të një shteti autoritar, edhe po flasin për shembull për rishkrimin e historisë. Do më thënë, historia shkruhet jonë ka vetëm ka historianët, do më thënë, në shërbim të shtetit, por në ka një shoqërinë, ka intelektualet, është gjithmonë një proces i hapur. Është qartë, unë mendoj që në rastin e Shqipërisë një fatkeqësi shumë e madhe është fakti që vetëm në epokën enveriste u krijua një shkollë historiografike. Do më thënë të gjithë modelet që e njohim tani për të interpretuar historinë shqiptare u zhvilluan në atë kohë. Do më thënë, kishte edhe ata që janë përpjekur të reagonin në vitet 90, ishin në dikim të këti mendimi që ishte për fatë të keq një mendim autoritar. Në fund të shekullin ton, kishte një grup shumë i vogël në Shqipëri, të cilët janë përpjekur të kritikojnë këtë interpretim. Për shembul, Trita Negro, një osmanist shumë i mirë në Tiran, ka botuar një libër për një kritik e historiografis për periuden osmane, por për fatë të keq, ky debat u tërpre për motivet e ndryshme. Në Kosovë është qartë që sidomos Duna në kana e shtetit serb në vitet 90 ka tërprer edhe punën shkrencore. Dhe por është edhe e vërtet që në krahasim me disiplinat si disiplinat shkencat shoqërore edhe këtu në Kosovë, historia është, ose historianët janë pak me konservator. Unë mendoj që ata... Me konservator në kuptoni çfarë? Në konservator në kuptim që ata që ka një tendencë të përsëriten edhe kategorit interpretimet të viteve 70, sidomos, dhe në krahasim me shkencat shoqërore, hapja ndaj edhe tematikave të reja është kufisuar. Kjo duhet të thuhet në krahasim. Nuk desha të kritikoj të gjithë, kuptoj edhe pak situatën, por në kana tjetër, unë mendoj që tani edhe bota e shkencës është e hapur. Do më thënë, nuk ka asni penges për historianët shqiptar, kosovarë, edhe të potojnë jashtë vendit, varët edhe nga ata, nga vullnetin e tyre. Kjo është edhe një realitet. Ju po thëmë se të ndodhë në nivelin së të duaj të ndodhëte, botimi jashtë vendit? Unë mendoj që ata që potojnë në revistat ndërkombëtare, ata që të cilët potojnë edhe librat e tyre në te shtëpit potuese me famë e prestish potërore, janë sidomos shkenstarët shqiptarë të cilët kanë për se paku një pjesë e karjerës së tyre jashtë vendit. Dhe kur i përmenda polemikat, natyrisht se fillojnë vitin 2008 me librin voluminoz, pra 573 fasësh, Skënderbeu, i cili ishte botuar fillimisht në gjuhën Shqipe, pra në përkujdesjen e Ardian Klosit, dhe kishte pra shumë kritika, kryesisht negative, dhe ju në disa raste e keni thënë se keni marrë edhe kërcënime të cilat janë nxitur nga vet Ismail Kadare, pastaj kanë vazhduar edhe me tjerë studiuës si Kristof Frashi, e shumë emra të njohur. Pra Kadare vet i kishte thënë librit tuaj Sulm kundër lirisë ose Turp për kombin shqiptar, kurse Kristof Frashi shkruante në një shkrim të vitit 2016, ai për ju pra përpiset ndonë se pa sukses të ashvesh Skënderbeu nga vërtetësia historike dhe të najap me përdhun jo një hero, por një komit malesh. Me metodën e punës e përdor, historiani zviceran, ai përpiset që vizionin që kemi ne sot për Skënderbeu si hero kombëtar, të ashpër të fytyroj dhe në një drejtim tjetër të aparajses personalitetin e Skënderbeut, gjojena e mërë të shkencës si një mit. Po,
Unë mendoj ku ka të re ka për këtë deklarat, nuk kishte mundësi të leconte këtë libër, sepse ka dhenë këtë intervist, unë mendoj disa ditë pas prezantimit të librit në Tiran, do me thënë ai ka folur për në libër të cilin nuk e kishte lecuar. Ka të re ka folur për librin pa lecuar? Po. Pse e bëri? Po. Po, unë mendoj aji qithë debat, do më thënë, unë desha të theksoj që qëra që po debatohen, që u debatuan edhe në mjedisin publik në Shqipëri, nuk qende në liber. Unë nuk kam shkrua asë një herë që Skënderbeu kishte prejardje serbe, që nuk qende në liber, kjo është edhe nuk është një fakt historik, dhe edhe qëra të tjerë, por për mua pas qëron një frik. Frik që një huaj vjen dhe në vjedh Skënderbeu. Kë vjen çmitisimi i historisë, çmitisimi i Skënderbeut nuk është qëllimi i librit. Qëllimi i librit është një rindërtimi klasik, historik, një figurës madhështore. Dhe edhe në interpretimi tim, Skënderbeu është një nga figurat më të shquar, më të madhështore në historinë e Balkanit. Që mund edhe të lecohet në këtë libër. Por nga nga tjetër, edhe unë personalisht kam mësuar shumë edhe për mekanismet për dinamikët të një debat publik, në një shoqëri në të cilën shumë njerëz mendojnë që një historian nuk është një intelektual i cili ndjek vetëm një qëllim shkencor, por një historian është një burr në shërbim të një shteti ose në shërbim të nuk e di të forcëve të fshehtë. Edhe Katare ka përdorur një teori konspiracion, sepse ishte edhe viti i pavarësisë së Kosovës, dhe aji fliste edhe për një majën e Aisbergut i një konspiracioni serb kundër shqiptareve. Honë qithmon edhe në shkrimet, në intervistat, në tërhyrjet timet, në debatin publik, unë kam pështetur qithmon nga filimi pavarësin e Kosovës. Do me thënë edhe kjo argument nuk ka asë një basë. Por nga nga tjetër, natyrisht, mendon të regon edhe një mentalitet, dhe ky mentalitet për mua është edhe një prodhim, një trashkimia e periudës enveriste. Do më thënë edhe si perceptohet historia. Historia është një resurs politike, nuk është rezultat i kërkimeve shkencore, por historia përvet qithmon me qëllimet politike. Natyrisht është një keq kuptimi i madhë, dhe edhe unë e kanë kuptuar, jam përpjekur të diskutoja me studentët këtu në Kosovë, edhe në Macedoni, edhe në Shqipëri, dhe unë kisha qithmonë përshtypje që ata që kanë në të vërtet lecuar librin, kanë kuptuar që gjërat që diskutohen në mjedisin publik janë. është një debat kotë, sepse nuk themelohet në gjëra që mund të gjende në librin tim. Libri juaj nuk e ullë figurën e Skënderbeut. Jo, as pak në të kundër të në. E bën atë më pak hero, nuk e bën një nga nismetarët e krijimit të identitetit shqiptar dhe nevojës së tyre për liri. Se këto kanë qenë disa nga sulme që janë bërë nga shumë studiuës, ose që ju e këtheni në një hakmarje personale ndaj Skënderbeut, atë që kanë bërë sultanët e Turqisë, dhe një vuajtje që pësoj pastaj Shqipëria e atëhershme shkaku i veprimeve të Skënderbeut. Po mirë, hakmarje ka luajtur një rol në nivel personal, por një hakmarje personale nuk mund të shpjegoj një kryen kritje, e cila ka pjerësuar një 25 vetë dhe përsëri. Skënderbeu ishte në atë kohë njën ka figurat më të rëndësishme, më të shquar, i cili ka mobilisuar të qithë resurset të
krahina vet në kontrolin e tij dhe krahinat ishin dipra dhe matin dhe edhe në mesjetën dipra e mati nuk ishin një super fuqi dhe edhe unë kam jam përpjekur të vë edhe Skënderbeu në një kontekst shoqëror ekonomik por unë mendoj që kjo tregon edhe domethënë talentin e tij si udhëheqës politik dhe ushtarak ai ka ditur të mobilizonte jo vetëm resurse të prendshme edhe kundër një opozitë të prendshme shumë, shumë e fort, sepse jo të gjithë shqiptarët e kanë pështetur Skënderbeun. Juku nuk ka marrë pjesë në kryen kritjen, në Shqiprin e Veriut, shkotërne ishte në anën e Venedikut, duka qinësit ishin armiq të rep të Skënderbeut, situata e prendshme ishte mjaftë të erdikuar, por jo atipike për jetën politike shqiptarëve, në darja ishte diçka e mjaftë sakonshme, deri në ditët të sotme, por në kanë tjetër, mobilisimi edhe pështetjes në ka jashtë, në ka Venetik, në ka Napol, organizimi edhe diplomatik dhe logistik e luftës janë të qisë qërë që mund të lecohen në këtë liber dhe unë mendoj si përbajtje Skënderbeu del si një hero në ka këj liber. Dhe të cisë edhe e potencuat shqiptarët, keni thënë ju në atë ko nuk përbënë një entitet kompakt etnik dhe sigurisht nuk vepranin si ti dhe disa nga grupet e shqiptarëve, Shkodra, Dukazinësit, shqiptarët e islamizuar luftuan kundër Skënderbeut. Shkruan ju, kurse ka pasur, shqiptarët ortodoks në jug nuk janë bashkuar, ndërsa slavet e jugu dhe vleut mund të gjenden midis mbështetësve të ti. Keni thënë. Arberia, do më thënë, Skënderbeu ishte soti a Paris. Dhe a Paris, në atë kohë, si mund krahinat të tryshme të Balkanit, kishtin një popullësin ka pikë pamje etnikët të tryshme. Skënderbeu ka edhe përdorur një simbol ortodoksis, Shqiponja në flamurën e ti ishte simboli i Bizantit, për të asyja a i ka edhe mobilizuar slavët të jugut edhe vlehet, por të mos harojmë të edhe për shembul në kryen krytjen ortodokse kreke 200 vjetë me parë, kanë marrë pjesë edhe shumë jo vetëm krekë, por edhe vlehë dhe sidomos edhe armanitasit. Do më thënë, kjo djek edhe një logik tipik balkanike, do më thënë një solidaritet edhe fetar, po është qartë në semër, në qendrë të këti solidariteti, ishte një ide politike, dhe ideja politike është krimi e një pretëri të apëris, do më thënë apëria dhe kjo identitet arber, ishte, do më thënë, misioni politik i Skënderbeut. Dhe naturisht, ky koncept ka përfshirë jo vetëm arber, do më thënë shqipfoles krishter, por edhe grupët e tryshme. Por është qartë, ideja kryesore nuk është një përandoria bizantine në Adriatik, por një përreteria e arberis. Dhe kjo, unë mendoj, ishte një projekt politik madhështor në Balkan. Dhe po ashtu ju shkruani se etnia nuk e kishte rëndësin që e ka sot në kohën bashkohore, dhe se ka qenë një falloj statusi, si kur të kishte edhe krushësi me etnit të tjera, jo do mos dëshmërisht që shikohet etnia, dhe kjo shijet si diçka fuqizim i atyre që ishin aristokracia e kësaj kohë. Kjo ka ndodhur edhe në familjen e Gjergj Kastriotit. Po, jo vetëm e Gjergj Kastriotit, do me thënë e qithë elita arber shqiptare në atë kohë ishte në ka pikë pamje etnike të përshësyër si e qithë aristokracia evropiane. Ju jep vetëm një shembul, Despina Araniti, do me thënë pashqortja e Gjergj Aranitit, ka prezentuar pirin e ti në Rom, në oborin e papës. Dhe kardinalet e kanë ftuar të fliste në të qithë gjuhë që dinte, djali ri, dhe fliste në Vatikan në Shqip, bulgarisht, latinisht dhe italisht dhe kreqisht.
Dhe kjo ishte kultura edhe e aristokracisë arbëre shqiptare në atë kohë. Do me thënë, nuk është diçka jashtëzakonshme. Një familje me donjë rëndësi natyrisht kishte edhe lidhjet farefisnore me krerët me aristokracinë të rajonit. Dhe edhe Qersh Kastrioti vinte në Kati, pra Dipra është edhe në kapik pamje gjuhësore etnike një zonë përsirë. Dhe askush në atë kohë mendonte në këtë kategorie, por përsëri koncepti kryesor ishte natyrisht edhe një koncept jo etnik, por kulturor, arpria. Dhe arpria natyrisht ishte edhe emri i shqiptarëve në mesjet. Dhe kjo Albania edhe në latinishtja, edhe papët, të cilët i kanë proposuar Skënder Beju Krejmi i një prejterie arber në Adriatik, kanë betorur këtë koncept. Dhe në të pikë pamje, natyrisht, nuk të flisja për etnik, por për një ide gjuhësor dhe edhe politik dhe mos harojmë që edhe, do më thënë, filimi i gjuhës Shqipe si gjuhë të shkruar, janë të lidur shumë të kusht me Pal Engjeli, i cili ishte arkipeshkve i Durrësit, dhe njën ka pashpunëtorët me të në kusht të Skënder Beju. Do me thënë, kemi të bëjmë edhe me një fenomen kulturor shumë interesante, filimi i gjuhës Shqipe, si gjuhë edhe të kishës, por kjo ishte një zhvillim që unë të prejë në ka shkatrimi i shtetit dhe edhe kulturës së Skënder Bejut në kana e Osmanëve. Si keni parë tendensat që vinë nga sërbët për të marë në zirin e vetë figurën e Skënder Bejut, pra duke përdorur edhe këto lidhjet familjare, pastaj edhe varin e vllaut të Skënder Bejut në Hilandar, që është manastiri sërb në malin Athos. Si keni parë këto? Po mirë, kjo është edhe një përpjekje e ditëve moderne, do më thënë një komptarismit serb pashkohor, do më thënë ka filluar në fund të shekullit në të 15, por natyrisht nuk ka asnjë nevojë me realitetin mesjetar. Është qartë që një familje fisnike nga Tipra kishte ortodokse dhe familja e Kastriotëve ishte ortodoks, kishte edhe lidhje me malin e shenjtë Athos. Kjo është qartë për të gjithë fisnikërin të botës bizantine në asaj kohë. Do më thënë, është vetëm diçka e jashtëzakonshme në syt të botës moderne me idejt komptariste. Por ne duhet edhe të kuptojmë, të interpretojmë mesjetën me kategorit ose me syt edhe të botës mesjetare. Dhe për këtër arsye nuk mund të interpretohet edhe pirgu e arber, arbanashki pirg në Athos, nuk është një shembul i integrimit ose i asimilivit shqiptar në një mjedis serb, por në kana tjetër është edhe një shenë dhe edhe quhet arbanashki pirg, sepse për serbet në atë kohë edhe Kastriotit ishin shqiptar, ishin arber, por ishin arber ortodoks. Dhe unë mendoj që edhe kjo është një shenjë shumë mirë vëllai i Skënder Bejut, tiqë si murk në Athos, por si murk arber, në një arber ortodoks. Dhe unë mendoj që sidomos në debat shqiptar, sidomos në Kosovë edhe në Macedoni, ideja e ortodoksis lidhë qithmon me kulturën slave. Por mos harojmë që edhe shumica e Kosovareve këtu në mesjet ishin ortodoks, por me gjuhën Shqipe, edhe në Macedoni. Dhe kjo është një kultur që u shtuk në Kosovë, në Macedoninë e Veriut e tim që ka ende pak ortodoks me gjuhën Shqipe. Por për këtë arsye keq interpretohet edhe ky element ortodoks në ambientin e historisë shqiptare, sidomos këtu në lindjen e botës shqiptare. E kjo në ndërlidhë dhe me patriarkanën e Pejës, manastirët që edhe sot dhe kësaj dite janë në teritorin e Kosovës, dhe ato a mund të quhen pjesë e trashëgëmisë ortodokse serbe, apo janë pjesë e trashëgëmisë ortodokse qoftë
shqiptare qoftë serbe. Janë pjesë e një trashëgimie ortodokse, e cila përfshin të gjithë banorët të Kosovës, qoftë shqiptar, qoftë serb, qoftë lehë. Ka dhe një libër tjetër po ashtu që zoi polemika, madje edhe shkrim të librave të tjerë në kundërshtim të tij, siç është libri Kosova histori e shkurtër në një treve qendrore ballkanike. Kujtojmë se ish kryetari i Parlamentit të Kosovës zoti Jakup Krasniqi kishte qenë i ashpër në kritikat e tij ndaj këtij libri, kishte shkruar edhe një libër si kundërpërgjigje, po lidhet kryesisht edhe me figurën që i keni ose trajtimin që i keni bërë ju edhe një figurë të re, por një heroj tjetër të shqiptarëve, asaj të Adem Jasharit. Aty, si pas kritikës e zotit Krasniqi, ju sërish dëshironi ta minimizoni rolin që ka pasur Jashari në përpjekjen e ti për lirinë e Kosovës dhe kritikat madje ose ndarjet katundar, qytetar, ose qasja kritike ndaj ti për flimin që ka bërë me familje nga një pjesër shqiptarve si pasjush të Kosovës. Mm. Po, për mua reakimi, kjo reakim për mua ishte mjaftë çuditshëm. Unë kam interpretuar, kam treguar edhe rolin e Adem Jasharin për luftën, edhe si simbol për luftën për çlirimin të Kosovës, por në kanë tjetër, natyrisht, duhet të kemi parasysh edhe shvillimin e shoqërisë kosovare në atë kohë, do të thënë rezistenca ka filluar me luftën pacifike me Ibrahim Rugovën e Krye, dhe Ibrahim Rugova dhe LDK kanë përforcuar natyrisht edhe shtresat intelektuale të edhe qytetare të shoqërisë kosovare. Ka na tjetër, unë mendoj që nuk mund të mohohet që Adem Jashari ka përfaqësuar edhe një shtres tjetër, një dimension tjetër të shoqërisë kosovare, do me thënë me rurale, edhe me një mentalitet të tryshme, është qarë që edhe Drenica nuk integrua në të njëtën mënyrë në sistemin Jugoslav si për shembul Prishtina ose Prizreni, dhe kjo janë faktet historiket të historisë shoqërore që unë mendoj që nuk mund të kontestohen lehtësisht, por ka një herë unë kisha përshtypje që edhe ky autor kishte kam djek edhe një qëllim tjetër të bëj pak dëshironte të bënte pak politik me këtë libër, por për mua nuk ka as pak të bëj edhe me një debat shkencor. E keni lexuar ju librin e zotit Krasniqi? Vetëm pjesërisht, sepse unë mendoj ka edhe ky libër, nuk është i vetmi libër i cili përdor edhe sulmin personal si instrument të debati shkencor, i cili edhe përdor disa teori të konspiracionit që nuk kanë themelin, që për mua është mjaftë vështirë të diskutoj në këtë nivel. Me duhet shumë keq, duhet të jem mjaftë qartë. Unë jam gjithmoni hapur për një debat shkencor, por vetëm për qëra që unë në të vërtet kam shkruar. Unë jam gjithmon i gati të diskutojmë edhe për të darje, që është deri me sot, pjesë edhe e jetës politike në Kosovë, dhe unë mendoj që çdo kosovar e di edhe dalimet midis një ambient qytetar këtu për shembull në Prishtinë, dhe edhe jetën në fshatrat. Kjo është, dhe nuk është diçka specifike për Kosovë, kjo vlen për çdo vend, por për të shpjeguar, për të kuptuar edhe dimensionet të trushme të rezistencës kosovare, unë mendoj është një nga kategorit të interpretimit që duhet të përdoren në këtë rast. Dhe, nuk e di, a keni sënë të njoftuar që së fundi është rindezur një debat këtu për rolin e disa udhëhecve shqiptar, kryesisht shqiptar nga Kosova, që kanë qenë në qeverin në okupimin nazist, pra figura e Gjafer Devës, Recep Mitrovicës, si eshin ju figurën e tyre? Po,
mir kann ich her und mein deutscher Happy Part tun, jetzt wenn da Personage in den Kontext regional mit der Tier. Selbst da müssen Jahre jetzt nicht ne Kosovo, ne Luft, ne Tüte, Potorore, Montecuptoan, Wetem, ne ni Cornis mit der Tier, da müssen Balkani per Indimor, ni Region in Zili Uda, in der ne Luft, Zivile, ne Bosnien, ne Serbien, ne Kroatien, wo redet du ne Kosovo. Also ist der Chart, ede ne Kroatien, per Schembul, mit System in Ustascha, schon Nationalistet kann paschponuar mit Germanet. Ne Rast in Kroatien und mit deutscher Ideologie kann luai Turnierroll schon mit dem Mats, es sagt du ne Kosovo. Po është çarçë varet gjithmonë ka pikpamje për ani domethën për palistët sidomos edhe për kombëtaristët shqiptar ata që kanë pështetur edhe Shqipërinë e Madhe të tipit fashist janë heronjë por kanë tjetër është çart ata kanë bashkëpunuar edhe me nacistët natyrisht kanë ndjekur edhe çelimet e tyre. Por në një shtetë demokrat, aty unë mendoj nuk mund të janë modelet. Por në kanë tjetër duhet të themi që deri tani nuk kemi një histori serioze të mirë të luftës së dytë botërore këtu në Kosovë, që vek Kosovë edhe në një kontekst rajonal, sepse unë mendoj që mund të kuptohet vetëm ashtu. Për qëndrimi në rastin komptar nuk lehtëson asë njëherë interpretimit e së kaluarës, edhe sa përket edhe kulturën e kujtesis e kujtimit këtu në Kosovë. Se këtu është një pjesë e atyre që po argumentojnë nëse me këtë qeveri erdi dhe liria në farforme, bashkimi shqiptarëve, hapja, shkolla për të herë të parë në gjuhën shqipe, pra një far dalje nga ajo menzyra Sërbisë dhe pushtimit që vinte nga slavet. Dhe në anën tjetër është çështja që ka të bëjë në kontekstin më gjerë, se ishin pra bashkëpunëtor të nazizmit, por që sërish ka interpretime se ata nuk kanë dhënë urna drejt për drejta për dëbimin e hebrejnëve, disa thonë se madje i kanë shpëtuar hebrejnët. Sa keni ju njohuri për këto? Sa përket hebrejnët, natyrisht, kjo përdoret shumë shpesh edhe si argument politik dhe duhet të trajtojmë këtë çështje me shumë kujdes. Unë mendoj që edhe në vendet të tjerë, në Kroaci, për shembull, ka disa tentativ, disa përpjekjet për rehabilitimin e ultranacionalisteve. Dhe unë mendoj që ky është edhe konteksti në të cilin mund duhet të trajtojmë edhe rastin e Qavërteves dhe Recep Mitrovicet. Kishte një kolaboracion këtu në Balkan me nacistët për qëllimet të tryshme, po është qartë që sa përket edhe dunën, ndaj grupeve të tryshme, hebrejnëve, por edhe serbëve këtu në Kosovë, ata kanë luajtur një rol të veçantë. Është qartë edhe në botën balkanike, në kontrolin Gjerman, edhe qartë që ultranacionaliste kanë bashkëpunuar edhe Macedonasit me Kroatët për shembul. Dhe unë mendoj që ne kemi nevoj sidomos për një studim shkencor dhe për fatë keq tani kemi dhe bëjmë vetëm për një debat shumë të politisuar me disa pikpamje që të cilët nuk në dimojnë të kuptojmë në të vërtetën e realitetin historik, sepse është nevoja për interpretimin politikë është aqë fort. Dhe unë si historian unë kam disa probleme, sidomos me një situat e cila u studiua shumë mirë edhe në rastin e Bosnjës dhe pjesërisht edhe për Macedoninë e Veriut. Dhe kjo u bë shumë qartë që shumë aktorët nuk kanë djekë një qëllimet ideologike,
por njerës kanë janë përpeku të bjetonin në një situatë shumë të rendë të luftës. Dhe natyrisht, kishte disa aktorë me qëllimet ideologjike mjaft të qartë, si është rastin e Qafër, sidomos e Qafër Devës, i cili është edhe aktori i Dunës. Dhe, kur jemi të qëllimet politike, pra kemi dy ide që kanë qarkulluar njëra në fakt ide dhe njëra iniciativë që filloj të bëtë realitet, është shkembimi i teritoreve, hartimi i kufive në Balkan, kryesisht për të arritur një marveshje ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë, dhe e dyta është çështje që ndërlidhen me iniciativën atë që u quajt njëherë Shengeni Balkanik dhe tash Open Balkans. Si keni parë ju këtu? Po i pari është rrezik i madh, sepse është qartë po fillohet me shkëmbimi e territoreve, nuk e dim ku dalet. Po është qartë, sepse nuk mund të kufisohet ky koncept këtu në Kosovë, kemi të bëjmë edhe me Bosnjën, me shtetet të tjerë, dhe unë mendoj që kjo është vetëm një ide në topi të Serbisë, një shtetë e cila tjek edhe një politikë e darjes dhe krimi e darjes të së rajonit edhe të krimin e një Serbi të madhe. Njëtën që vlen edhe për Balkanin e hapur. Unë mendoj, unë nuk kam kuptuar asë një herë pse nuk u përfshi edhe Kosova. Do me thënë, ishte një projekt i Shqipërisë së bashku me Serbi. Kosova është një shteti bavarur, Kosova është subjekti politikës, nuk mund të jetë objekte të politikës, sidomos jo të politikës së Shqipërisë. Dhe unë mendoj që, unë shpresoj edhe që qeveria në Tiranë do të filloj të kuptoj që Kosova nuk është një provincë ose një objekt të politikës shqiptare dhe kosovarët... Do të kuptoj qeveria në Tiranë, kryeministri Edi Rama? Po, dhe shqiptarët kanë qeverinë e tyre dhe qeveria kosovare duhet të di qëfar është mirë për Kosovën dhe jo qeveria në Tiranë. Ju po shikonin do një tendencë të patronizimit nga Tirana ndaj Prishtinës? Po, sigurisht, që po. Dhe kjo nuk i bën mirë, thoni ju, as Kosovës, as Shqipërisë? Po, sigurisht jo, sigurisht jo. Kove të fundit, ju kemi parë duke me marë me shumë me historinë e Rumanisë dhe Rumunëve. Botimi juaj i fundit, si që përmenda, po ashtu është një histori e Balkanit, pra keni dalë për te kufive të shqiptarëve tash. A është ky preokupimi juaj kryesor dhe i vetëm, apo po vazhdoni të merëni edhe me ne edhe me tutje? Po, sigurisht, ne së bashku me Bernd Fischer do të pëtojme së shpejti një histori të shkurt të shqiptareve dhe Cambridge University Press në një gjuhën angleze. Ideja është edhe të prezentojmë publikut në gjuhës angleze një e kaluarën së shqiptareve, sepse mungon edhe në tregun Amerikan dhe Engles një histori të til. Por në kanë tjetër është qartë, unë nuk jam vetëm albanolog, por unë merëm me qithë historinë e Balkanit dhe në këtë moment po shkruaj një historinë e kishës ortodoxe rumune në historinë bashkohore, sepse unë mendoj që kishat ortodoxe në qdo vend kanë një rol të veçantë dhe në qdo vend edhe një rol shumë problematik, sidomos në marrëdhëniet e shtetit, në mënyrën në të cilën kishat bashkëpunoj me shtetet autoritar dhe totalitar, dhe kjo është edhe rasti i Rumunisë. Studimet albanologjike janë formuar kryesisht gjatë shekullit 19, ne kemi disa autorë qërman, një orë si Johan von Hahn, Jakob Fulmerier, Gustav Mayer, pastaj Maximilian Lumberts, a vlerësoni ju se është ruajtur kjo traditë studime albanologjike në botën gjermanofone? Unë mendoj që po, natyrisht ka një katedër shumë të rëndësishme në Universitetin e Mënihut. Tani në Austri, Graz është një nga qendrat më të rëndësishme, Graz meret sidomos me studimet në fushën e antropologjisë. Dhe ne në Vjenë, Akademinë Austriake, kemi krijuar një departament të studimeve balkanologjike, por me një përqendrim edhe në albanologji.
dhe edhe ne kemi krijuar një shkollë të vogël, por unë mendoj me cilësi shumë të mirë edhe doktorandësh të cilët kanë botuar në vitet e fundit edhe disa monografit shumë të rëndësishme edhe për Kosovën ose për Shqiprin, sidomos për historinë bashkohore. Dhe unë mendoj që po, kjo vion ka një vazhdimësi dhe desha të theksoj që jemi shumë të mirë njohes edhe për eksistencën të seminarit veror për kjo në Shtipe këtu në Prishtin, sepse po një student në Vjen, në Austri ose në Gjermani dëshiron të mësoj Shqipen, i e tërgojmë këtu në Prishtin, sepse nuk ka një seminar i til në Shqipëri. Do me thënë ata që tani të ne mësojnë Shqipen e mësojnë me akcentin gjegë. Gjegë të Kosovës. Dhe, natyrisht emri juaj, pra, është i njohur të shqiptarët, jo shumë dihet për ju, për jetën tuaj personale, nuk e kam ndërmend se ty shumë atje, por kam dëgjuar se në një rast kur jeni pyetur, a jeni i martuar, keni thënë, nëse dëni të bëni historiani Mirëfillit, ndoshta duhet të esni fare dorë edhe nga martesa, cila është një porosi juaj që do t'ja jepni të historianëve të rinë shqiptar të Kosovës, Shqipërisë, gjithandej, që duan të përfundojnë si historian të Mirëfillit? Po unë mendoj që në ratë të parë ka nevoj për kuriositet. Do me thënë, edhe të me në rastin tim, qithë historin me shqiptarët u lindë me kuriositet, do me thënë me një udhëtim në Greqinë e Veriut. Kjo është shumë rëndësishme, sepse unë mendoj që nuk mund të bëhesh shkencëtar pa një vullnet të fort, sepse nuk është një karjerë të sigurt, duhet të jesh shumë mobil, shumë fleksibel, do me thënë edhe një karjerë tërkomtar, është një sfide madhe. Në gana tjetër, unë mendoj të jesh intelektual, është një nga qërat me të bukur në jetë, dhe sa përket sidomos të rinë tani që studiojnë edhe në Universitetet Kosovatet Shqiptar, unë kam vetëm një mesaj të tani bota është e hapur. Bota është e hapur. Ju mund të qarkulloni. Ka programet. Ne mund ju lehtësojmë edhe qarkullimin. Ka bursat. Është një ftesë. Vini edhe te ne. Diskutoni me neve. Edhe mund edhe të hapëni botat dhe horizontat të tryshme intelektuale. Kjo me duke shumë rëndësishme. Edhe për, do me thënë, e curin e zhvillimit demokratik të Kosovës edhe të Shqipëris. Profesor Schmidt, kisha knasin t'ju kemë në studio. Falemderi që ishë sot në rrugë. Ju falenderoj shumë. Knasi, falemderit. Rubikon me Adriatic Kelmendin përkrahet nga Bira Peja, Interex, Cima Construction dhe Albi Group.